Përshëndetje, sot do përgatisim një pure me miell misri integral. Pra, është kjo miell I misrit integral. Do ta bëjmë pure. Kemi marrë një gotë ujë për një person. Do t'i hedhim një lukë kafe kryp. Dhe mbasi të ngrohet uji, do t'i hedhim edhe dy lukë gjelle vaj. Pastaj do shtojmë edhe miellin e misrit. Ku do rrim në tenxhere duke e kaurdisur derisa të trashet. Pra jo I nxehtë uji, se pas andaj mblidhet kokla-kokla. I vakët uji. Ni duke u nxehur më tepër uji dhe duke e trazuar vazhdimisht derisa kjo të trashet të bëhet pure. Vazhdojmë vazhdimisht, pra duke e trazuar me një nxehtësi, që I kemi ullur ta një nxehtësinë, e shkoni, po bënë vulza mielli misri, pra po trashe, dhe ne e fikim fare sobën, dhe e le me këtë nxehtësi gati një minut që të piqet pureja. Dhe du ta shoqërojmë me bukë të thekur dhe me djathë. Pra duke e trazuar vazhdimisht, Në këtë trashësi duhet pureja e miellit të misrit. Kjo është pjata me puren e miellit të misrit. Me djathë e shoqërojmë dhe me bukë të thekur. Shpresoj t'ju pëlqej, ju bëftë të mirë!